kinezë nisën të mërnin më shumë vëmëndje gjatë kohë së pandemis, për jo pak edhe tani që konfliktet politike rendisin mes vendeve të fuqishme që krizat botërore I ka menaxhuar mirë. Vëllimi I dytë I veprës së presidentit Xi Jinping, qeverisja e Kinës, rrëfen pak më shumë bi pikpamjen bashkohore të Kinës për zhvillimin dhe marrëdhëniet mes shteteve mike. Në këtë vepër, lexuesit shqiptar mund të kuptojnë vërtet se modernizimi I stilit kinez është një modernizim që merr pritshmëritë e njerëzve si forcën e tij të brendshme lëvizse, një modernizim që fokusohet gjithmonë interesat e një numri më të madh njerëzish dhe një modernizim që ndjek zhvillimin gjithëpërfshirës të njerëzit. Ambasadori I Kinës në këtë takim ka vlerësuar edhe punën e përkthyesëve për këto dy vëllime të para të veprës. Që nga publikimi I tij në 2017 në versioni shqip I librit ka marrë vëmendje duke ofruar një dritare mendimi për të lexuar dhe kuptuar Kinën. Libri është një dëshmi e gjallë e shkëmbimeve kulturore Kinë-Shqipëri dhe mirëkuptimit të ndërsjellë të qytetërimeve. Në vitet 1960 dhe 1970, njerëzit e dy vendeve shkruajtën një histori të bukur miqësie. Pavarësisht se situata ndërkombëtare ka pasur ndryshime, sot në shekullin e ri marrëdhëniet kino-shqiptare ruajnë një prirje të shëndetshme dhe të qëndrueshme. Liderët e të dyja vendeve mbajnë komunikime të mira, bashkëpunimi ekonomik dhe tregtar vazhdon të thellohet. Në vitin 2023 vëllimi tregtar Kinë-Shqipëri kaloi 1 miliard dollar amerikan dhe Kina është bërë partneri I dy tregtarit Shqipërisë. Të dyja vendet nënshkruan një memorandum bashkëpunimi në turizëm dhe marrëveshjen për heqjen e vizave, duke lehtësuar shkëmbimin e njerëzve. Ky vit shënon 75 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes Kinës dhe Shqipërisë. Dhe ne jemi të gatshëm të punojmë me miqtë tan shqiptar për të organizuar një sër aktivitetesh për të ngushtuar distancën mes dy popujve. Nga ana tjetër, botuesi Hida siguron se botimi I vëllimeve të tjera do të plotësoj panoramën e një kulture dhe politike të vendit mik. Ne barazdohemi te cilësia. Ato janë shqipëruar me mjeshtri të rallë, nga përkthyesi dhe redaktuar e përpunuar me kujdes, si rrëdhimi të cilave ne kemi të vëllim me cilësi kaq qartë. Dy vëllimet janë prezantuar nga ambasada kineze si një ndër motivet e para të eventeve kulturore që do të mbahen gjatë këtij viti në Tiranë, për të festuar 75 vite miqësi mes dy vendeve.